Po, të rezervantet rash, edhe kjo që do të shpaqet sonte, që është pjesë e dytë, ka lindë thjesht prej kërkesave të shumta që kanë qenë prej kohës ku kanë qenë të rezervantet rash originali, që është një skenum vitin 2004, si shfaqen 4 moda, dhe kjo shfaqja e dytë, andaj që është skenum vitin 2009, ka qenë si në rezultati një, kisha me thonë, një presion e bukot malë, në kuptimin e mi të fjales, sidomos prej shikuzve, prej atëmve që janë fansa edhe që një famyre nuk ju delë bëllë asë njëherë. Edhe tash me rastin e përfitimit një orari, kemi pas kërkesa dhe sugjerime gjithmonë që gjithësësit të qijet e qatëja të rezervant të kash. Por me jemi, kur një kun është dash me u bo për me fut në arkiva tona, për me gjithë gjirimet e shpaqeve cilat jenë pak më kualitative, dhe kjo ka qenë edhe mënyra e përgjedhjes. Kemi qenë, do më thonë, të kushtzum prej kualitetit gjedimit për asaj që kemi në dispozicion. Fatë mirësisht, shfaqja të rëpërmanë të trosh, pjesa e dytë ka qenë një prej këtë një gjirimeve që janë të faktën që ka një minimum të kualitetit për ti shfaqë kërëpërmanë.